Ore, se kishim sa kohë dhe kishim rënë në qetësi pa ja parë surratin kësaj Belinda Ballukut, Bela Mafies. Kësaj që e keni parë filmin Bela Mafia, janë ca gra të ëmbla, të bukura, elegante, që të hedhin helmin në ëmbëlsirë dhe të mbysin natën në gjumë me jastëk. Ashtu është dhe Belinda, Bela Mafia. Por kishim rënë në qetësi dhe s'ishte dukur më për ca kohë, mbasi kishte vite që e inspekton. Por doli tani për përmbytje. Dëgjoj. Të prekura, Balluku ju bëri thirrje banorëve të rrezikuar të bashkëpunojnë me autoritetet, teksa njoftoi se po Doli Balluku, bëri thirrje banorëve të bashkëpunojnë me autoritetet. U preokupua Balluku me 300 e ca apartamente dhe miliona euro që ka vjedhur për fatin e atyre allexhinjve që janë në Ovosel apo në qarkun e Fierit. Po shyqyr që prit, se dëgjoj dot, se kur të futet në burg kjo, do propozoj që të shpallet festë kombëtare për Shqipërinë. Femra më e urryer që ka njohur historia e Shqipërisë, që në të gjitha kohërat, në 2000 e ca vjet, nga Dodonët, nga Pellazgët, nga Ilirët, nga periudha e Perandorisë Osmane, nga komunizmi, kjo ja merr dhe Nexhmije Hoxhës për urrejtjen popullore, kjo femër maskaresh, e cila vazhdon dhe ka surrat të dal para shqiptarëve akoma me gjithë ato që përfliten dhe me gjithë ato akuza, e mbrojtur nga kryeministri Edi Rama, se ja ka futur, ja ka mbledhur topet edhe Edi Ramës dhe ja ka shtrënguar fort dhe i ka thënë: "Po ika unë, ikën edhe ti." Por zëvendës kryeministrja që ka 3 vjet që inspekton. Prit, shikoni pak këtë shtojcën e videos, që po të klikosh në Google Belinda Balluku, del vetëm që inspekton, nuk ka bërë asnjë gjë përveç se ka vjedhur dhe ka bërë ato sfilatat e modës me ata të korruptuarit e tjerë që janë tani të akuzuar nga Spaku, kudo që ndodhen.